Jo, pips, që shini qa po bëni? Që po në titu, këtu e kemi lojë 3, jem bashkë ma Arizonrrin, edhe kjo lojë është pak si në gjosh me që kemi lujë ma për para. Në kanal tonë e kanal lujë, bërë. Po, o njëjtë, po këtu e kemi pak si ma bëzje ma të mirë. O. Prove, sëto, e kom bje që lojë. Kush jom une? Ja, do më thëmë lojë kush jom une. Këtu e mirë që e kivish një kategori vetëm Disney që po. Në më konë pak ma lehet me gjithë, po normal me karakterën. Edhe dhe shka, kur ta qenim, mës t'i këshyrim kartat e karakterën. Uj. A du mës t'i dim para fërsi shfarë e kena. Ta shtrish përshyrim këtu e ki këtë sanin me qitë kry, edhe ljetë me qitë aty. Edhe t'a minë normal që ljetën edhe gjenë kush o kush. Për ma mire këptoni dhe gjatë lojës. Yes. Ta qenim një. Më qenë në këtësije. A, taj mirë është këtë? A, për me gjithë, a? A, okej, këllë ma mirë, për qa është këtë për me gjithë? Që e dhe bjenë të poshtë? Dhe më thonë, së e me 4 veta, dhe më thonë. Më shumë lëjë e najsa. Qëto qipa? Qëto më të qyrim, qëto të më të një kartat? E se të parë më beshojmë, a bu? Ku nga binë sen që nga rastimojnë menë? Po të pej karaktera që ka në Disney. Në më tonë këtë pjanis, lejtoj më e ri. Do t'i nga të ri më edhe? Më vjetë. Ma e rrëllë, në më tonë. Lejtoj. Oke, që dhe me marrë të jetën e parë? Pra një e zonë jemi së regu për ata se së kuptu mje. Qëtu i kem tre qipa. E do njëllë tre. Në më tonë, qëtu i kem për gjdo karakter që se qëllojmë. Në më tonë, për të përdesa të kjo të lishtut. Pa. Ose jo, kush e qëllojmë i pari qatë karakter? Nëse e qëllojën e para tiket, unë jam marrë një qip. Një qip. Që dhe me të pa qipa, hup. Kena ko, do më thonë një që në kena po më regu, nëse këtë thot, nëse thonë unë ajom njëri, këtë thot jo. Dhe sa pyjët që kje, do më thonë, kiko. Mojnë me bo pyjët që dënë sa pyjët sa pyjët që këtë e mërë, dhe pse ku ka e në unë ndoj. Vëtë jam pa të ndoj gjësore. Sa jo ndoj, 2-3 minuta. Oke, që dhe me marrë, gajtë e kartën e parë, që dhe me qipë në valë, zibë za bezu. Zibë za bezu. Kartën e parë, ta qës ti. Nice. U e pëthë prapër këtë një mu. Jo, bre. Qërë, ta shu. Ma. Qa? Që të po? Qa ta? Ku po ngush më një mua. Play more. Ku me play more. Ado, bo. Okej. Dhe ati kjo është që këtë? Në nësë është zoshë me të shka burë, këtheje që këtë, sa që këtë mi e te? Ko që atë mi e ki? E ki po. A është ki në gjafë shumë, a? Po, në gjafë shumë, e ki po ati ta. E është ti në sëta. Okej. Unë me e ri do më thonë me moshë, sa njëm pak do më një maj vogër se të ki. Po, do më thonë, ti ora jo të thonë, qëtash. Okej, a jam rol kryesor? Jo. A jam njëri? Je njëri. A jam femën? Je femën. Po jo, dur më vëgjë. Aha, po. A moj fustan vesh? Po. A jam prallë? Qysh prallë? Për barda, ku se lëku që ja prallë. Aha, jo. A jam po garantas? Pa qyta krejt ta... A. Jam krejt... A krejt dhe... A i kom shtatë gjumëgja? Jo. A kom flekë në gjumë? Jo. A kom flokë të sajeta? Jo. A kom flokë të zeza? Po. A i mu po të zez? Qishë të zez? E për kaftë? Po. A jem po ka hantas? Jo. A jem... Tëtëtëtë! Shkoj. A jem, si e? Ta shumë në. Nja. Të... Filan! Oke, a jem njeri? Jo. A jem kof? Jo. A jem ker? Po. Jem ker, a? Jo. Ta që ko ker. A jem kë, Lightning McQueen? Po! Jo, bre! Sa shpesh go, ja? A ma e qep qdo? Pa, vashë të kolaj shë me kibu! Qkja shkja? Si ker e këzëston mu!
Puta, se kisha të gjithë Jasminën. Po, me ditë, ta, ka da dini, ta është të në gjithë. Okej, do më thonë, një zë një pikë për mund, një këtë, vazhdojnë. Si beza, bezu. Një e tapet, unë e po du të shparën. E pësë s'ka që i falë në gjopë, shë më daj. Êshtë. Që ta dush me po, që ta dush me po, që qysh? Aj. A ki po? Nuk e di. Ta s'po di a ki po, jo, bo. Nuk e di, bo. Ta. Dhe e ka zëm gajt. Pa jam, pëta më ta të regu, ta është i pëtim, bo. Haj, bu rëzika. A është një gjopë shumë për ta? Haj, se ashtu shtu se qëllon, dhe më ta të regu. A ki po këta që janë të invincibles. Me këta familja me fëshi. Pa? A ki po? Hajt, ku shë janë të? Êshtë aj baba i trash? Po, mire, pas e pa. Do më thonë mire. Ake. Ta jojmë shto. Ta që mune. Kësër? Sa të kolajshë me ki i burë? Që dyta i duli kolajshë. Po, që që ka doj ti në taj. Aj, mune. Kushe i pojë me njës, a? Pa, jo. Aj. Njësja. Të më thonë në pëdita që të dhe se gajlëm? Mi e dënë, po. Mos që ma i zezaki, kushia? Jo. Mos që ma jo beba e fështirë, që linë në fund? Po. Po ja, kjo pa shumë kolaj, po, kjo e qek qek. Për përse hekta është ti? To, unë e marrë karakterin tjetër, vazhdojna. Për përse hekta është ti? Falim në gjithë që që? Që një është pja marrë vetë që to? A e në gjatë i ti? Po. E në gjatë? O që këllaj që ma? Po e... Hajtë e në gjithë s'ka, po një është, dhëtë me gjithë. Ajo, a ma këllaj se që kjo është që kjo? A, o e s'po di. Ma këllaj se jemi është i ju, të qënë për që? A, dhe, ta shunë jam, a? Hajtë. A jo njeri? Jo. Për pëta se kjo është u A jëm njerë? Jo. A jëm kafsh? Po. Jëm kafsh? Po. A jëm... A kom gjyrë dverë? Caret? Jo. Pini puas jëm? Jo. Tigër a jëm? Jo. Arush a jëm? Jo. Mos ma këtë kejtë fritu ju nga unë? Kafsh, kafsh. Të ka kafsh në. Ka vini puja a jëm? Jo. Së jëm ka vini puja? Të ka tjede me kafsh. Po ka hëndë të se jam? Jo. Po ka hëndë të se është njëri? Po e jam ka pun ka hëndë të se rovali? Jo. Tigre jam? Jo. Joan e jam? Jo. E kryve? Ja. Ojme, a jam kafsh? Jo. A jam njëri? Jo. A jam ljotër? Jo. Po e shpëri që a mi thonë këti tash. A lujtë Toy Story? Jo. A jam... Kerl? Jo. A jam peshk? Jo. A fritëraj? Po. A kon kra? Jo. Son Goku? Jo. U po Disney. A kom flok? Po. Gjelbërda? Jo. Zeza? Po. A kom hund të madhe? Po e bom ka njerë. Pinokio? Jo. Vela kësë vetë lësë që vetërën ma gajë? Së vetërën. E bom ka njerë. Aaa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 
jam... A kom lujt në zëpartër në herë? Jo... Të të... Ta shumë në... Kafë, kafë, që jam kafë më rë? Shumë zërë për A jam mi? Jo... Që mi ja? Jo... Këtë të ratë atuja jam? Kush? Si jo, s'ti që... Sot kulajshë me kjo sot... Shumë e kitë kulajshë ma... Ka, kush... Ne ashtë orë është në tërë personajshën ma në gjashën në Disney. Mia jam, jo. Me këma uzi. Jo! Qan, a jam qan? Po! Jam qan, a jo, bre! Jam, kërma jere. A jam, kjo e Pluto? Jo. A qan, jem këma uzi? Që dhe shka, jo. Jo. A Goofy? Po! Jo! Jo? Dhe, Goof! Po dhe po atët kullaj, zhëma, përma më pikën. Ta shto e heke, që këta u këm përvu. Reke.
Gjini! Rundë më ramë të shkë. Përbojmë shtë të të kena ka një, e dhe kush përbojmë fitar, kush e qitronë kush e fitar, jam e shqipnë dhe fitar. Nëse të një pjesën e dytë, edhe valonë e albionë më kumë pjesë. Po, se kjo të një shë lojë për 4 lojë, a dhe për 4 vetë. A që dhe më mirë. Një 1500 lojë ka. Edhe ka me dojë një video pak më ndryshë, ma më 4 të, kina me pas ma shumë atmosferë. Pije, ushqim, muhabet, ta ma ndjojnë. Kështë që vazhdojnë. Okay. Zi, be, za, be, zu. Ti me e pojnë. Aj, unë e po du më kohën. Që këtë? Okej, okay, unë im që njësë. A e nxë? E nxë. Ti. Jo, ti, njësë ja. A jëm njerë? Jo. Po, pjo. Pjo. Së jëm njerë? Pjo. Qysh pjo? Po, pjo të tjera. Edhe po dhe jo pjo. Vajtë A jëm... A jëm njerë i burë. Në që ato nuk je njeri, po kështu je një, po mi je njeri. A jam si... Fantazën. Jo. A jam... Okej, okay, njeri e vazhdo. Më sa përzikaj. A jam moshu. Po. Jam moshu. Po. Ka të pa, jam moshu ka pa. Jam moshu. A jam i kajtër. Jo. Se mi kajtër ta? Gjini sot na. Që më e vje. E moshku njeri. Ta zgatim pak. A jëm prins? Jo. A jëm njeri? Jo. A jëm lotër? Po. A fliturej? Jo. A jëm kovboj? Po. A jëm kovboj të Toy Story? Po. Vudi. Aj, që më nëzit, atë që kam ljuhë është. A e nxë? Po. A e nxë sigur? E nxë. A e nxë? Ta shumë me zonë ti a nxë a jo, pa më no. Nesë që? A i kam të lëpë të zeza? Jo. Të lëpë të bëjkafta? Jo, a më vetë a ki vlëka? Ka vlëka? Jo. Jo, bre. A e mëri? Më po? I paj. A e represor? Ashtë? Ashtë e represor, a? Okej, po. A ka shpat? Jo. A e bukër? Shumë. Që u dhe të gjatë? A e më kopsh? Jo. A jam njeri? Jo. Po e njeri, si njeri. A fletëroj? Fletëroj. A kom kra? Ka. E dur? Po. A jam gjall? Jo. A jam femen? Po. A jam canfi? A kom super fëqi? Jo, po e. A kom flok gata? Po. A e kom kuqe? Jo. A e kom careta? Po. A kom fistën? Po. Shkur? Gjelbër? Po. A kom t'i shka në dorë? Jo. T'i shka, pak ma gji i bëjt. Jo ka e di kush jom. Jom ka e di, jom a jom i flok koqe, të lëta i kom flok, që më bëjshën? I ka. Jom ka e di, shqa t'i jam për e di kush është. Kusha. Jom ka e di kush është. Kusha. O është ajo qika me flok të sareta, nuk e di. Me flok, me fistën gjelbër. Trupën në mire. E di ku shjo? E di ta që jo. I da e ka da shumë në tash, me e ta me shta. Ka në prajë vënë edhe. Ka! Ti a dha e njerë, ti dhe po. Pa një dhe njerë, po në ta bësha, pa ta bësha pjo, jo, pjo, pjo. Pa ti dhe ta në fund po, ti dush me thonë jo. Po e ti mu për vudin? Më thash jo. Ljo, dro. A një dhe më falj. E nxë? E nxë, shtetë po. A shumë e kitë kolaj që mam? Okej, okay. Shtetë dhe bëjmë fundi, va. Okej. Okay. Në më dojnë njës rundi fundi, që se zgatë të pak ma shumë. A jam lodër? Jo. A jam njeri? Jo. A jam kafsh? Jo.
Po si kafshë. Po sa ka? A jëm njetë në reale? Jo. A jëm rol kryesor? Po. A jëm lindë në Kosovë? Në Kosovë? I Kosovë, së përës. A jëm... Që kjo i Kosovë, së më sarin. A jëm... A kam një shoqe... Cez. Që shoqe cez? Një shoqe shkërt, me festën. A jëm stish! Alalalalala! Edhe shoma, e? A jëm stish! A jëm njeri? Jo. Së njeri? Ja. A jëm kafsh? Je. Jëm kafsh? Po. A jëm qen? Jo. A jëm mi? Jo. A fryturën? A fryturëj? Jo. Kom kra? Jo. Jëm kafsh, apo? Po. A jam shot, si patok? Jo. Jo. A rol kryesor? Asht. Asht rol kryesor. Jo. Ta asht e jam une. A jam njeri? Jo. A jam kosh? Po. A për të të rej? Jo. A o mund? Pa e që hanë. A jam rol kryesor? Jo. Rol kryesor asht njeri? Jo. A asht kosh? Po. A o mi? Po. A jem pluto? A përshet, jela ila, a përshet, qërët ishte përshet. E, që ki bo ila? Që, da ma verë, që këtu ka bo ila? Që, që jesë bo ila njoni, da, që, op, që kështu të pasyre në ta bërë. Në këtë, ti të mba pykjur, në të këshim të kushet, di më të gëgna. Qa ta vleza të fitune, qa jasë që kjasë... Ani kur dhe, ati stash e vlezë, stash për kam ljuhet. Po, po, u kam ljuhet. Qa ti e kush është? Ase ti kush është? U kam ljuhet. Ej, a kam fiston e gjelbërt. Flok të lidhne? E, që da verja. Po, njës, me ljuhet ma tjerë për kitë ljuhet, për ti e dynë që fitunë. A ti ka që ke për këtë video, punim komentet për pjesën e dytë, do më thonë njëti sistem, njëti taloj me qëto letra, pache tavolinë, 4 veta, pache tavolinë, në matë se njëri përbën i dhe qëtu. Në matë, ama unë e improvizoj, unë e improvizoj. Këtë që fitova, këtë me kom fa. Dhe që unë fitova, loja tjede me kom 4 veta, unë e fitova, unë e fitova. Po, po. Tjetë e më të aponi pasyre që shtot. A jam kjoj, po. A jam që shtot, po. Me pasyre kjoj. Unë fitova që ke qiva ti kam. Edhe me bo të aman mirë me 4 veta, me bo të aman fort, të aman që shkojnë loja në regu. Yes. Po, shkujnë në komente, bën një like, masë anë një bën një follow në Instagram, yoadriatik, si dhe... Arizonrr oficial. Edhe, bën një pjesak, ba femi, u qoni me më në bodhë, bën ma shumë video, like, subscribe, and...